Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisim edicionin informativ të orës 20. Ju njohim fillimisht me titujt kryesor të lajmeve. Prokuroria për krime të rënda kërkoi burg pafa për Sajmir Tahirin me pretendimin se ka prova të reja kundër tij. Gjykata refuzon kërkesën dhe vendos arrest shtëpie. Reagon kryeministri, procesi jashtë ndikimit politik dhe diplomatik. Nis verifikimi për vëllain e ministrit të Brendshëm nga Prokuroria për krime të rënda pas publikimit në media të vendimit të Italisë ndaj tij. Ndërkaq, Partia Demokratike kërkon që subjekti i këtij hetimi të jetë edhe Fatmir Xhafaj. Ministri gjerman për Evropën deklaron se vendi i tij nuk do të marrë asnjë vendim pa mbledhur faktet e duhura në lidhje me hapjen e negociatave. Ross kërkoi nga qeveria dhe opozita të marrin përgjegjësitë e tyre për këtë proces. 7 zyrtarë të Ministrisë së Jashtme figurojnë me dosje si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Në skanerin e autoritetit për hapjen e dosjeve kaluan 233 punonjës. Ministria e Jashtme pritet të marrë vendim për fatin e tyre. Shkatërrohet banda e Metkananit, 66 antarë të Klani janë vënë në pranga në Shqipëri dhe disa shtete të tjera. Ata kanë trafikuar më shumë se 8 ton drogë nga vendi ynë drejt Turqisë dhe më pas në Bashkimin Evropian. Ka tronditur botën historia e një vajze që u martua kur ishte vetëm 13 vjeçe dhe u përdënua nga bashkëshorti i saj. Sudani ka dënuar me vdekje për vrasjen e burrit, ndërsa organizata të shumta kanë ndërhyrë për të penguar ekzekutimin. Sonte në mbrëmje, skena e Eurovision do të ndizet nga emocionet e natës finale. Pjesëmarrja e 3 artistëve nga vendi ynë ka zgjuar interesin e kompanive, sipas të cilave fituesi do të jetë një shqiptar. Më e kuotuar është Eleni Fureira. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura. Prokuroria për krime të rënda ka firmosur arrestimin e Sajmir Tahirit me pretendimin se ka prova të reja kundër tij, por gjykata e ka refuzuar kërkesën dhe vendosi arrest shtëpie. Për vendimin reagoi kryeministri Edi Rama, i cili kërkon një proces jashtë ndikimit politik, por edhe diplomatik. Arrest shtëpie për ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurisë pas kërkesës së prokurorisë, e cila ka kërkuar arrest me burg për Tahirin. Prokuroria argumenton kërkesën me pretendimin se ka prova të reja që rëndojnë pozitat e tij në akuzën për lidhje të Tahirit me grupin kriminal të drejtuar nga Mojsi Habilaj. Hetimi ndaj Sajmir Tahirit nisi pas publikimit të dosjes së prokurorisë së Katanias në muajin tetor të vitit të kaluar, ku emri i ish-ministrit të Brendshëm përmendej në përgjimet ambientale dhe telefonike të kushërinjve vëllezërve Habilaj. Sajmir Tahiri vendosi më 5 maj dorëzimin vullnetarisht të mandatit të deputetit për të përballur me drejtësinë pa imunitet. Ky vendim vjen pas largimit nga drejtimi të krimeve të rënda të Besim Hajdarmatajt dhe zëvendësimit të tij nga prokuroria e Durrësit Doni Kaprela. Kryeministri Edi Rama reagoi menjëherë duke deklaruar se vendimi nuk komentohet, por thjesht respektohet si një e drejtë e organeve të drejtësisë që i detyrojnë vendit dhe botës një proces të pavarur dhe transparent, duke garantuar drejtësi jashtë çdo ndikimi politik, mediatik dhe diplomatik, ndërsa ish kryeministri Sali Berisha reagoi me anë të një fotomontazhi. Pas akuzave të Selis Blu, Prokuroria për krime të rënda ka nisur verifikimet për vëllain e ministrit Fatmir Xhafaj. Ndërkaq, Partia Demokratike kërkon që subjekti i këtij hetimi të jetë edhe vetë ministri i Brendshëm. Prokuroria për krime të rënda ka nisur verifikimin për vëllain e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Burime pranë këtij institucioni bën të ditur se pjesë e verifikimit është dosja ndaj Agron Xhafajt e publikuar në media si dhe pasuria e tij. Më herët, Partia Demokratike përmes Enkelejda Libea dhe Gazmend Bardhit akuzoi drejt për drejt kryeprokuroren Arta Marku se po mbron ministrin Xhafaj duke mos hapur hetimet për të vëllain e akuzuar për trafik droge në Itali. Heshtjes së Fatmir Xhafajt ka vendosur t'i bashkohet edhe Arta Marku. Faktet dhe provat që tregojnë se ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka kryer vepra penale të korrupsionit të zyrtarëve të lartë publik dhe të falsifikimit të dokumenteve zyrtare, tashmë janë përpara syve të çdo shqiptari. E vetmja që ka vendosur të mos i shohë është Arta Marku. Dhe kjo për një arsye të thjeshtë.
ajo është vendosur aty nga Edi Rama në shkelje të kushtetutës dhe pa veting pikërisht për të garantuar mbrojtjen e korrupsionit të qeverisë Rama. Sipas Elis Blu, ministri i Brendshëm i ngarkuar për zbatimin e ligjit antimafia është edhe vetë subjekt i tij. Përse Agron Xhafaj ka imunitet mbi ligjin? Pse nuk ekzekutohet vendimi i dënimit të tij me 7 vjet e 2 muaj burgim? Pse nuk vepron policia e shtetit? Pse është degdisur operacioni Forca e Ligjit në operacionin Forca e Agronit? Ministri Gjerman për Evropën Mikael Roth deklaron se vendi i tij nuk do të marrë asnjë vendim pa mbledhur faktet e duhur në lidhje me hapjen e negociatave. Roth kërkoi nga qeveria dhe opozita të marrin përgjegjësitë e tyre për këtë proces. Pas takimit me ministrin gjerman për Evropën, ministri Bushati nuk ka sqaruar mediat nëse ai dhe kryeministri ishin surprizuar kur kanë dëgjuar nga kancelarja Merkel se ka disa kushte të caktuara për hapjen e negociatave. Merkel shtoi më 25 prill në Berlin se Gjermania do të formsojë opinionin përfundimtar për vendimin për hapjen e negociatave gjatë javëve të ardhshme, duke parë nëse do të ketë gjëra të tjera për të bërë dhe nëse do të ketë progres të mjaftueshëm nga Shqipëria. Që të mund të hapen negociatat e antarësimit ka një sër para kushtes. Shqipëria disa i ka plotësuar fort. Ka para kushtet të caktuara për hapjen e negociatave të antarësimit. Gjatë javëve të ardhshme, ne do të krijojmë mendimin ton përfundimtar nëse ka akoma disa gjëra që duhen realizuar, apo është bërë përparimi mjaftueshëm, dhe për këtë do të flasim edhe me kolegët tanë europian. Donse Merkel e ka vlerësuar vetingun, duke si ky proces i sapo nisur nuk mjafton për momentin që Berlini të thotë po Shqipërisë. Në prani të ministrit gjerman për Evropën, homologu shqiptar tha se 5 prioritetet që kanë të bëjnë me rezultate të prekshme kryesisht në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar do të përmbushen pasi të jenë hapur negociatat. Ditën që do të hapen bisedimet për antarësim, ne do të fillojmë të diskutojmë me Komisionin Europian dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian për të drejtat dhe detyrimet që burojnë nga kapitujt 23 dhe 24, që në fakt 5 prioritetet janë thelbi apo tharmi i një pune më të madhe që na pret për kapitujt 23-24. Ne po verifikojmë arritjet e Shqipërisë dhe do të pozicionohemi në të ardhmen për çeljen e negociatave për antarësim. Argumentet për çeljen e negociatave nuk mungojnë. Perspektiva për në Bashkimin Evropian është në interesin jo vetëm të qeverisë shqiptare, por edhe tonit dhe duhet që t'ua shpjegojmë këtë qytetarëve tanë. Duhet të bëjmë përpjekje të mëtejshme. Shteti ligjor dhe drejtësia e pavarur do të ishin premisa për investime të reja në vendin tuaj. Pres nga qeveria që të vijojë politikën e reformave. Pres edhe prej opozitës që të ndërmarrë përgjegjësi për të kontribuar në këto procese. Ndërkaq kryeministri Edi Rama i është drejtuar me një mesazh Gjermanisë sa i kërkon hapjen e negociatave si një stimul që Shqipëria të vazhdojë reformat e nisura. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur edhe një mënyrë të re komunikimi me shtete skeptike si Gjermania, jo vetëm duke ftuar deputet dhe ministra, por edhe nëpërmjet intervistave në shtyp, si dhe mesazheve në rrjetet sociale që synojnë të bindin vendet që ende nuk kanë vendosur nëse do t'japin votën pro Shqipërisë. Në faqen e internet të Institutit Gjerman për Studime Politike e Sociale, Rama ju adresohet ndjekësve online me tezën se feja e shqiptarëve është Evropa dhe terapia më e mirë për të shëruar vendin është hapja e negociatave. So Albania earns the recommendation. Shqipëria ka fituar rekomandimin për të nisur bisedimet të antarësimit. Nuk është një dhuratë, por na u dha vetëm kur ne siguruam Komisionin Evropian se çdo gjë në listën e detyrave tona të shtëpisë u realizua. Tani është momenti për shtetet anëtare për të thënë po e për të mos bllokuar Shqipërinë në këtë proces, për shkak të problematikave të tyre të brendshme apo për shkak të interesave të ndonjë partie, të ndonjë grupi apo të ca forcave. Ne nuk mund të shfaqemi përpara shqiptarëve të thjeshtë me idenë se Evropa është e padrejtë. Në Shqipëri ne jemi muslimanë, jemi të krishterë, ne jemi verior, jemi ugor, jemi të majtë dhe të djathtë, ne jemi të rinë, jemi të vjetër, por është vetëm një fe që na bashkon të gjithëve, Evropa. Kështu që kuptoni që është e rëndësishme që të mos e ndalim hapin. Ne nuk po ju kërkojmë të na jepni një vend si shtet antar i Bashkimit Evropian. Ne po kërkojmë që të vijojmë të zhvillojmë vendin ton nëpërmjet terapisë së negociatave.
Skanimi që autoriteti i hapjes së dosjeve i ka bërë 233 punonjësve të Ministrisë të Jashtme ka rezultuar me faktin se 7 zyrtarë të këtij institucioni figurojnë me dosje si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Fati i tyre tani varet nga institucioni ku ata punojnë. 7 zyrtarë të Ministrisë së Jashtme figurojnë me dosje si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, pasi autoriteti i dosjeve verifikoi të shkuarën e 233 punonjësve të ministrisë, si personelit diplomatik, teknik, administrativ dhe të shërbimit, jo të gjithë rezultuan të pastër. Autoriteti i informimit të dokumentave të risigurimit të shtetit konstatoi se 6 prej tyre ose kanë qenë në ndjekje për spionazh apo terrorizëm, ose kanë qenë bashkëpunëtor aktiv të risigurimit të shtetit, ndërsa për një tjetër zbuluar se figuronte thjesht si emër në një dosje, por pa detaje mbi aktivitetin që kryente. Këta zyrtar preken nga neni 29 i ligjit për të drejtën e informimit për dokumentat e risigurimit, por nuk janë të vetmit. Autoriteti gjatë 2017-s konstatoi mbi 10 raste kur risigurimsat vazhdojnë të punojnë në institucionet shtetërore, ndërtodhe në Akademinë e Shkencave, por asnjë prej tyre nuk është karkuar, edhe pasi autoriteti ka dërguar dosjen drejtuesit të institucionit. Sipas ligjit i takon këtij të fundit të vendosë mbi fatin e vartësit të tij. Ish bashkëpunëtorët e sigurimit sipas verifikimeve të autoritetit tentuan të rikonfirmoheshin dhe në institucionet e reja të drejtësisë. Vetëm në kandidaturat për KLG-n dhe KLP-n figuronin 6 individ me dosje. Pasi u njoftua zyrtarisht nga autoriteti, pritet tashmë reagimi i Ministrisë së Jashtme për masat që do të marrë kundrejt këtyre individëve. Shkatërohet banda e Met Kananit, 66 antarë të këtij klani janë vënë në pranga në Shqipëri dhe disa shtete të tjera. Ata kanë trafikuar më shumë se 8 tonelata drogë nga vendi ynë drejt Turqisë dhe më pas në Bashkimin Evropian. Këto janë momentet e mbërritjes në ambientet e policisë së Tiranës së antarëve të arrestuar të grupit të Met Kananit, i cili u prangos në fillim të muajit prill nga policia turke me 2.1 ton drogë. 13 persona të dyshuar si antar të organizatës së Kananit u arrestuan gjatë pasdites së të premtes, ndërsa 5 të tjerë janë prangosur në Turqi. Gjithashtu është shpallur në kërkim edhe një tjetër person. Këta persona vepronin si grup i strukturuar kriminal për trafikimin e lëndëve narkotike. Veprimtarinë kriminale ushtronin në Shqipëri dhe në vende të tjera, kryesisht ato të Bashkimit Evropian. Ky grup kriminal vepronte në linjat e trafikimit të heroinës dhe drogave të tjera në Turqi, Greqi, vendet e BE-s, si dhe Turqi, Maqedoni, Shqipëri, vendet e BE-s. Një tjetër aktivitet kriminal i zbuluar nga hetimet ishte trafikimi i kokainës nga vendet e Amerikës Latine përmes vendeve të Ballkanit në Shqipëri dhe vendet e BE-s. Informacione janë shkëmbyer edhe me agjenci të tjera si DEA, policia italiane, greke, turke, maqedonase. Grupi dyshohet se ka trafikuar kryesisht drejt Turqisë dhe Greqisë një sasi prej 8 ton kanabis me një vlerë prej rreth 10 milion eurosh. Prokuroria i krimeve të rënda Elisabeta Imeraj tha se ka nisur hetimet edhe për pasuritë të arrestuarve. Në funksion të hetimeve të kryera është edhe një pjesë tjetër që ka të bëjë me hetimin e aseteve kriminale në rang të zbatimit të ligjit antimafia për subjektet e përfshira. Pjesë e grupit janë edhe persona të tjerë të cilët janë prangosur në operacione të mëparshme nga policia e shtetit në Shqipëri, por edhe në Greqi. Nga autoritetet policore turke në kuadër të këtij operacioni u arrestuan 4 shtetas shqiptar dhe 7 turq, mes tyre edhe kreu i organizatës Met Kanani. Eksportimi i bimëve medicinale është një nga bizneset e hershme në vendin tonë, por që kohët e fundit ndesh në disa probleme. Sipas eksportuesve, sfidat kryesore mbeten subvencionimi i titujt e pronësisë, por edhe mungesa e laboratorëve për analizimin e nivelit të pesticideve. Zgjerohet tregu i bimëve medicinale dhe aromatike. Tashmë prodhuesit dhe përpunuesit e tyre po sjellin bimë edhe nga Kina. Zgjerimi i këtij biznesi që ka tregun e garantuar ka vështirësi nga parcelizimi i tokës dhe mungesa e titujve të pronësisë. Futja e lulës helikrisim këto 3 viteve të fundit, të cilat tashmë esenca e saj ka gjetur tregun drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jemi në një projekt me Gjermanë, të cilët për të futur goxhiberlën, 1 kilogram goxhiberlë është rabart me afro 500 kilogram spinaç. Kryetari i shoqatës së bimëve medicinale Filip Gjoka kërkon më shumë vëmendje nga shteti për këtë sektor nëpërmjet subvencionimeve. Qeveria të kthej syt nga kjo industri, pasi është industria e cila punëson njerëzit më të varfën që janë në zonat më të thella. Sa i përket bashkimit të fermerëve, ai shikon si një gjë pozitive. Ai tregon se ata janë lidhur direkt me fermerët. Me qindra
fermer të cilët kemi kontrata me ta, ju kemi dhënë udhëzimet për kultivime, jemi në hapat e parë, që ne të krijojmë grupe fermersh së bashku. Një shqetësim tjetër që ngrej gjoka është mungesa e një laboratori për të bërë analizimin e nivelit të pesticideve. Jemi të detyruar që këtë analiza të zhvillojmë në Itali dhe në Gjermani, nga njëherë dhe në Amerikë, të cilët kanë kosto shumë të dhaja. Neve kërkojmë që një laborator të akredituar. Sipas të dhënave nga Istat, gjatë një viti Shqipëria eksporton për afërsisht 14.000 ton bim mjekësore me vlerë rreth 25 milion euro. Shumëllojshmëria e këtyre bimëve arrin mbi 180 lloje. Por cilat janë bimët që eksportohen më shumë? Shëbela, trumza, rigoni, lavandula, morrizi, hithra, kultivimi i çaj smalit, të cilën do ta theksoj e shpritur mirë në disa tregje të Europës, po kemi filluar provat e para dhe të rritë Shtetit Bashkuar të Amerikës. Fermerët ngrenë disa probleme që kanë të bëjnë me pronësinë e tokës, mungesën e investimeve, sidomos mospastrimin e kanaleve të kullimit, por edhe kriteret e subvencionimit të miratuara nga qeveria, pasi favorizohen fermerët në moshë të re dhe ata që kanë sipërfaqe më të madhe toke. Pavarësisht se fjala kooperativ ka lënë një tingull të keq në veshin e fermerëve shqiptar, pengesa, them, tjetër është edhe mungesa të jetëve të pronësisë. Ka tronditur botën historia e një vajze që u martua kur ishte vetëm 13 vjeç dhe u përdhënua nga bashkëshorti i saj. Sudani ka dënuar me vdekje për vrasjen e burrit, ndërsa organizata të shumta ndërkombëtare kanë ndërhyrë për të penguar ekzekutimin e saj. Mobilizim ndërkombëtar për të shpëtuar nusën fëmijë që është dënuar me vdekje në Sudan. Historia e vajzës nis në moshën 13 vjeçare kur familja e saj e detyroi të martohej me një burr i cili e përdhunoi me ndihmën e të vëllait dhe 2 kushërinjve. Vajza e vogël e vrau bashkëshortin me thik pasi nuk duronte dhunën e pësuar. Sot Nura Hussein është 19 vjeç dhe është dënuar me vdekje për vrasjen e ish bashkëshortit dhe dhunuesit të saj. Në vendin e saj është i lishme martesa që në moshën 10 vjeçare dhe madje është i lishëm përdhunimi nga ana e bashkëshortit. Kjo çështje kaq delikate ka ngjallur reagimin e shumë nismave mbar botërore për të shpëtuar jetën e vajzës duke kërkuar faljen dhe lirimin e saj. Një peticion është firmosur nga mira e njerëz, ndërkohë që organizatat për të drejtat e njerëzit ngren gishtin kundër një vendi që ende nuk konsideron vepër penale për dhunimin bashkëshortor. Ndërkohë, avokatët e vajzës po vijojnë procedurat kundër vendimit të dhënë. Por nëse kërkesa e tyre nuk do të pranohet, atëherë Nura Hussein, 19 vjeçare, do të varet. Ky nuk është rasti i izoluar në Sudan, por kjo është hera e parë që një çështje e tillë merr jehon ndërkombëtare. Radarët amerikan kanë kapur 2 bombardues rus në Alask. Ky fakt ka shqetësuar Washingtonin, ndërsa nuk ka asnjë reagim nga Moska. 2 avion bombardues strategjik rus janë pikasur nga radarët amerikan në hapësirën ajrore ndërkombëtare në afërsi të Alaskës. Bëhet fjalë për 2 Tupolev Tu-95BR, të cilët janë vërtetuar nga gjurmuesit e padukshëm F-22 të aeronautikës amerikane. Episodi është verifikuar të premten dhe bëhet i ditur nga Komanda e Mbrojtjes Amerikane të hapësirës. Autoritetet ushtarake kanë specifikuar që 2 mjetet ruse janë monitoruar deri në largimin e tyre nga hapësira ajrore ndërkombëtare Qëmbërin deri në ishujt Aleutin. Zona e identifikimit të mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës shtrihet për rreth 320 kilometra nga bregu perëndimor i Alaskës. Nuk ka ende një reagim apo shpjegim zyrtar nga Rusia. Sonte në mbrëmje, skena Eurovision do të ndizet nga emocionet e natës finale. Pjesëmarrja e 3 artistëve nga vendi ynë ka zgjuar interesin e kompanive sipas të cilave fituesi do të jetë shqiptar. Më e kuotuara është Eleni Furera. Në skenën e Eurovisionit ngjiten sonte 3 këngëtarë shqiptar për të përfaqësuar 3 shtete të ndryshme. Eugen Bushpepa me këngën e tij Mall është vlerësuar nga kritika dhe të gjithë shqiptarët presin që edhe në natën finale ai të shkëlqejë me vokalin dhe performancën e tij.
Mall është një këngë rock e shkruar larg Shqipërisë nga vetë Bushpepa, një lirikë e thjeshtë që komunikon drejt për drejt me energjinë, melodinë dhe zërin. Më melankolik Ermal Meta që përfaqëson Italinë me Non mi avete fatto niente, duke thënë një mesazh universal për botën. Eleni Ferreira është shqiptarja që përfaqëson Kipron. BBC e ka krahasuar me Beyoncé. Fillimisht ndaj saj pati reagime të ashpra nga qytetarët grek, por janë artistët helen që vlerësojnë vokalin e saj. Treshja e këngëtarëve kanë publikuar foto së bashku gjatë provave për Eurovision, duke bërë që Shqipëria të lakohet edhe më shumë. Në pritje të finales së madhe nuk mungojnë as diskutimet për favoritët. Ekspertët britanik të kompanive të basteve thonë se fitues do të jetë një shqiptar, ndërsa kanë hartuar edhe listën me koeficiente për secilin shtet. Sipas tyre, favoritja kryesore është Eleni Ferreira, Ermal Meta renditet i 8 dhe Eugen Bushpepa i 24. Kërcim në Bosch titullohet libri i dytë me poezi e aktorit Timo Flo, kur promovimi i tij u bën në një ceremoni të veçantë ku merrnin pjesë miq të afërm, bashkëpunëtor dhe personalitete të jetës publike. Një mbrëmje poetike që kremtonte si një rrëfim artistik ndjesitë dhe emocionet njerëzore. Timo Floko promovoi mbrëmjen e datës 9 maj, librin e dytë me poezi të titulluar Kërcim në Bosch. Aktori brillant i qindra roleve të spikatura në kinema dhe teatr, zgjodhi pikërisht promovimin e librit të tij për të mbledhur miq e të afërm. Të gjithë lënë gjurmët e tyre në këtë natë poetike përmes recitimeve të poezive, ku fjalët mbartnin melodi. Do ta pi me fund misterin e gotës, në humbët dashuria, fundi TV botës. Mos ka nisur rënje në univers, pret që ta përpi rima e zezë. Ku çdo Adam i zgënjur në këtë lojë, rishtas mashtrohet. I zëbez dashurisë. Si harrohen netët kur syt i mbyllja si i verbër, shpërfillja yje të feksës, mahnitës mbi vete, gjithësin, teksa shia poshtë i harruar thellësin. Ty ta falja, det. Jo qelit, dashurin. Dashuria? Për herë enigmë, gravitacion biblik. Vëja afron dy skaje në të njëjtën pikë dhe i çon ato në infinit. Performancave muzikore të këngëve që mbajnë tekstet e Timos, apo historive njerëzore nga e kaluara. Çfarë më thuaj vlen në bot, kur je vetëm me geftot, dhe një zemër si gjendot. Unë dhe ti, lusnim natën që dhe pak të zgjaste, të mos kish harim, edhe t'jodhi pare të mos dilte, vetëm unë dhe ti. Lusnim natën që pa fund të zgjaste, të mos kish mbarim. Një natë për poezinë, jetën dhe dashurinë, e cila i serviri këto tek njerëzit më të ngushtë që kanë zënë vend në zemrën e Verës dhe Timos. Surpriza e mbrëmjes ishte poezia recituar nga bashkëshortja e autorit, regjisorja Vera Grebocka. Grita syt, qiellin pash. Kush s'ka i ti thash? A i gjëndet fundi val, ndoshta duen shpikur shkall. Trajneri Skënderbeu tani mendon Evropën i lirë. Daja thonë se shpreson që ekipi i tij t'i jepet e drejta nga gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit sportiv që të luajë në Champions League. Pasi fituan betejën në kampionat duke u shpallur kampion 3 afër para përfundimit të superiores, tashmë tek Skënderbeu duan të fitojnë një tjetër sfidë, atë me UEFA-n. Presojmë që edhe Kasi të na japi drejtat për të përfaqësuar në Champions League, pra në eliminatorët e Champions League-s, në mënyrë që të
neve të vazhdojmë ato ecuri pozitive. Trajneri Ilir Daja tha se 3 javët e mbetura do të jenë një mundësi për ata lojtarë që nuk kanë pasur shumë minuta në dispozicion gjatë sezonit. Kemi vendosur si klub që të japim më shumë minutazh lojtarëve që gjatë kësaj periudhe nuk kanë pasur hapësirën e duhur. Nga ana tjetër, Kuksi kërkon të hipotekojë vendin e dytë. Pas humbjes në transferin e Teutës, tekniku Pedro Pakul kërkon nga të tjerë të mos bëjnë më hapa fals. Kësaj here do të kenë përballë luftëtarin. Mendoj se kundërshtari ka shumë cilësi të mira dhe duhet që të përqendrohemi që nga fillimi i ndeshjes për të marrë 3 pikët. Gjërat t'i bëjmë siç duhet. Të gjitha takimet e javës së 34 do të luhen të dielën në orën 19. Vlerat financiare të klubeve të futbollit janë maramundse. Në listën prej 10 ekipesh kryeson Manchester United dhe pjesa më e madhe e skuadrave vjen nga Premier League. Manchester United është marka me vlerën më të madhe financiare në botën e futbollit. Një studim i kryer së fundmi i rendit djajt e kuq në vend të parë me një vlerë që prologaritet në 1.5 miliardë euro. Nga ana tjetër, rivalet qytetas të Manchester Cityt renditen të pestet me një diferencë të frikshme prej 500 milion. Citizens janë klubi i dytë me vlerën më të madhe në ishull, që shkon deri në 1 miliardë euro. Podiumi plotësohet nga 2 superfuqitë e futbollit spanjoll, Real Madrid dhe Barcelona. 2 ekipet ndajnë vendin e dytë dhe të tretë me një diferencë të vogël mes tyre. Vendi i katërt mbahet nga gjigantët e Bayern Munichut. Vlera e gjermanëve shkon deri në 1.1 miliardë euro. Top 10-shja dominohet nga ekipet e Premier Ligës. Bie në sy prezenca e 3 ekipeve londineze, Chelsea, Arsenal dhe Tottenham, që paraprihen nga Liverpool. Pjesë e 10 ekipeve janë edhe francezët e Paris Saint-Germain. Kampionët e Francës mbajnë vendin e 9 me një vlerë që prologaritet në 748 milion euro. Shkencëtarët kanë përcaktuar kohën se kur dielli do të zhduket. Ai do të transformohet në një yll të vogël dhe do të marrë me vete edhe tokën. Dielli do të shuhet pas 5 miliard vjetësh dhe para se kjo të ndodhë, do të glabërojë edhe tokën. Pra ai që i dha jetë planetit blu edhe do ta shkatrojë. Në këtë konkluzion kanë mbërritur shkencëtarët pas studimeve të shumta në këtë fushë. Sipas kërkuesve të Universitetit të Manchester, dielli aktualisht ndodhet në fazën e mesme të jetës së tij dhe pas miliona vitesh do të nisë të humbë hidrogjenin. Kjo gjë do të shkaktojë zvoglimin, por kjo fazë do të ndiqet nga reduktimi deri në zhdukje i heliumit përbërësi tjetër kryesor i tij. Kjo do të shkaktojë zgjerimin e tij, duke e kthyer në një yll gjigant që do të jetë 100 herë më i madh se për masat aktuale. Ky zgjerim do shkaktojë dhe përvëlimin e tokës sonë. Dhe në fund, dielli ynë do të transformohet në një yll të vogël të bardhë dhe një re planetare të shndritshme të krijuar nga gazrat e lëshuar prej tij. Kjo re gjigande do të ndriçojë hapësirën për 10.000 vjet të tjerë. E në fund, ylli i bardhë në mes të saj do të kthehet në një yll të zi. Pra asgjë tjetër veç një masë e errët në galaksi. Kurse janë i vetes mërzin dhe ekspozimin ndaj situatave të trishta, aq sa është e mundur. Sipas një studimi të fundit, të gjitha këto thjesht ju çojnë në depresion. Përkundrazi, nëse jemi më të qeshur, gjithçka do të ndryshojë për mirë. Ankesat riprogramojnë trurin drejt depresionit dhe ankthit. Sipas doktorit neuropsikolog Donald Hebb, qelizat e trurit zhvillojnë marrëdhënie të ngushta mes tyre në bazë të asaj që ne mendojmë dhe i japim vëmendje. Sipas tij, sot njerëzit janë të bombarduar nga histori tragjike, të dhimbshme dhe mbi çdo gjë që nuk shkon ashtu siç duhet. Gjithashtu pakënaqësitë e vazhdueshme në jetën e përditshme janë edhe një fakt kulturor që nuk duhen nënvlerësuar. Por kjo ndikon negativisht tek ne, pasi sa më shumë ankohemi dhe viktimizohemi, aq më shumë truri e percepton këtë si një sjellje normale, duke çuar në të ardhmen në shqetësime psikologjike të rënda. Është verifikuar tashmë shkencëtarisht se valet elektromagnetike cerebrale që janë karakteristike të ankesave fikin neuronet e hipokampit që na ndihmojnë në zgjidhjen e problemeve. Pra kush ankohet shumë nuk kërkon zgjidhje të problemit, por dëshiron të qëndrojë në negativitet. Në studimet shkencore theksohet se ekspozimi për të paktën 30 minuta gjatë ditës në energji negative provokon dëme domethënëse në nivel cerebral, ndërsa e kundërta ndodh me humorin e mirë, i cili ka ndikim të madh edhe në përmirësimin e memorjes. Në substancë, nëse mendja jon fokusohet mbi kritikat, preokupimet, viktimizimin, atëherë do të jetë e prirur që këto ndjesi vazhdimisht i ketë edhe në të ardhmen. Por nëse e shohim gotën gjysmë plot, mendja jon do të jetë e shëndetshme gjithmonë.
Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru takofshim.